Lëvisa Gjika i ka shkuar përsëri në një tjetër fshat, po kësaj radhe ka shkuar pranë qytetit të Durrësit në fshatin Shetaj. Ndjekim inserti, shihemi pas pak. Shikues të vizionit të pas ditës ju përshëndes. Sot kemi udhëtuar 25 km larg nga kryeqyteti për t'u njohur me një zonë rurale që në fakt është kthyer edhe në një atraksion turistik. Bëhet fjalë për fshatin Shetaj në Durrës dhe kemi ardhur për ta eksploruar pasi jo vetëm që ka vlera shumë veçanta historike, por nga ana tjetër njihet edhe për mikpritjen dhe bujarinë e njerëzve. Unë ju ftoj të na ndiqni në minutat në vazhdim. Fshati Shetaj në Durrës ka karakteristike kodrat e gjelbërta që mund të shquhen lehtësisht me sy të lirë. Ajri i pastër që në hyrje të kësaj zone rurale të mrekullon, por në fakt, edhe vetë njerëzit të mahnisin me bujarin dhe mikpritjen e tyre. Ky fshat ka shumë vlera historike dhe është pikërisht kalaja e Skënderbeu dhe kisha e Shën Pjetrit, që tërheqin gjithnjë më shumë turist, nisur nga ngjarjet historike të ndodhura në këtë zonë. Kam kënaqësinë të kem pranë një zotëri, një pensionist. Në fakt, ai është zoti Gjim Plaku. Përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit shumë që zgjodhët flisni për vizionin e pasdites dhe të tregoni jetën tuaj këtu në fshatin Shetaj. Ju faleminderit edhe juve që keni ardhur prej nej, që na vini në shifni ne këtu në këtë zonë e largët, po e bukur. Shumë e bukur në fakt. Dhe duket sikur jeni të privilegjuar deri diku nisur nga pozicioni gjeografik që keni, keni detin dhe kur keni afër detin, thuhet afër detit, afër mbretit. Po. Ajo ka qenë fjalë dhe ashtu është. Ktu është zonë shumë e bukur, zonë e gjelbër, ka pasuri detin herë radhëpar që është për turizëm, vinë shumë e frekuentojnë njerëzit këtu këtë zonë. Jemi në hyrje të fshatit Shetaj në fakt dhe ju jeni familja e parë që ne evidentuam. Po. Kjo është, këtu është dija vizuese e fshatit Shetaj që përmbledh dhe kepin e Rodonit. Kjo zonë, këtu më thonë fshati Shetaj, që janë fshatarë, më thonë është deri në kep Rodonit. Di çfarë po themi. Mund të na tregoni pak në lidhje me historikun e këtij vendi si është krijuar ndër vite, pse ka marrë këtë emër një herë Shetaj? Këtë emën, kjo e ka morë Rodon, deri, nuk dim të folin më shumë, po deri nga koha e Skënderbeut. Që këtu është bo kalaja, ajo, është bo dhe kisha, që është bo në kohën e Skënderbeut kjo, kisha e Shën Andonit, në kep. Edhe din njërët nga gjitha anë të atje shkojnë, është ven i bekuar. Këtu po gjallarohet shumë kjo, po bëhet, me vizitorët që vinë. Se është kthyer në fakt në një fshat turistik. Fshat turistik është më kjo. Gjithë të bukurinë natyrore me kodrat e gjelbërta që mund të shquajmë edhe lehtësisht me sytë. Me të gjitha, freskun që ka këtu në verë, vështirë ta gjesh në një zonë tjetër. Dieni me fat që jetoni në një fshat të tillë? Me shumë fat. Me shumë fat. Na mungojnë gjëra. Çfarë ju mungon? Deri tash na ka munguar ujë i pishëm. Po shqyr na ka ardhur 24 orë. Do të thejmë e realitetin. Tu vujmë për energjin, sëpse hikin, shkojnë, vinë, nuk e në që bëjnë njërëtit, po dhe kjo është duku ardhë. Ja sugjeroni për shumë tjerve që të vinë edhe të jetojnë këtu? Ure, ja sugjeroj të gjithë i herë të vjerje se ka partarë i milion herë. Nuk do t'i ndahet, pravo thoni? Nuk i ndahet këti veni kush. Sëpse a vetë veni a dhanti e natyres, që ka dhanë. Mirë, zoti Gjini, ju jetoni këtu me bashortën tuaj. Po. Me zonjën Roza, do shkojmë të takojmë dhe atë dhe të vazhdojmë atë i bisedën bashkë? Ja, takojmë, shkojmë të takojmë këtu, a kam këshpia, ja, shofim. Jetoni të dy së bashkë? Të dy së bashkë, jemi nga 50 vjetë, na kanë hikë fëmijët, po, hajtë, po rrimi herë, mi pension që i morim, jetojmë, na një bojnë edhe fëmijët a nej, fëmijët i kam jashtetit gjithë. Gjithë jashtë atje, kanë hikë. Sa fëmi kene? Kam 5.000, 4 gota edhe ideal në fundë. Me jetë të gjatë? Faleminderit. Dhe të tjetë zotë u bësh familje. Faleminderit. Vinë shpesh këtu ju, vizitojnë? Vinë, gjdo verë vinë. Vinë a shofin. Folin dhe to gjdo natë. Unë du t'i kemë fëmit këtu. Se Shqipëris nuk i munga gjonës, unë e them gjithë monëve. Sidomos venit tonë këtu, ti farë venit këtu, kësaj bukurije këtu. Nuk i mungon asë gjanë.
Po e shojmë dhe shtëpin tuaj, se u futëm tani më, jemi në oborrin e shtëpisë tuaj, dhe po shojmë shumë gjelbrim. Nga ana tjetër keni edhe shumë pemë, tregon që kujdeseni për to vazhdimisht, apo jo? S'kesh pemë. Pema është bukuri. T'jep frutin, po më t'jep edhe ajrin e mirë, pema. Pra na i kemi këtu. Çfarë pemë është keni, do na tregoni pak? Kemi ulli, bajame, kumla, të gjitha llojet e pemëve kemi mirë. Agrume, kena mirë. Ne i prishim qik bora këtë herë, po s'prish punë. Më tha që këtë vit ra shumë borë në fakt edhe ishte pak si problem për ju, çfarë ndodhi? Shumë borë që ne këtu s'kishim pa aq borë. Ja dhe këtë borë e pam, fol unë, si më i vjetër këtu. Më trego tani për pjesën e pemve që ke, kush kujdeset? Kujdeseni ju kryesisht apo në bashkëpuni me bashkëshorten? Kujdesem unë, i kam pasion pemt. I ke pasion? I kam pasion të madh pemt. Unë vaj në baj vetë, për shpi vetë. Nuk përdor helme, nuk përdor gjahë. Zoti Gjin, ju me profesion fakt jeni ekonomist, keni punuar si ekonomist dhe tani më jeni pensionist. Ma ta kohë, kena punu, ashtu më është, në fakt. Po ja, sot erdhën një moshë, unë kam 6-7 vjetë që kom dalë në pension, marë i pension operative, po mirë prapë. Unë pas për rogën i qikë më të naltë, e kam pension i qikë më të lartë, plaka më nërë i 100.000 lekë, unë marë i 170.000. Jo, del ky pension të dyve për t'jetuar? Kjo nuk del, po në animën edhe të fmit. Mirë, qëfar mund të specifikoni si të veçantë për fshatin Sheta? Ju këtu jeni vendas, më thatë jeni dem e pa dem. Qëfar keni të veçantë këtu? Dem e pa dem, tu kanë qenë plejtë e mi, gjyshërët e mi, që i kam jetu unë këto. Këtu kanë ejtë. Nuk ka hikë kush për këtu. Vedëm që kanë hikë emigrantë. Ta moshëtareja, folët, në? Baza e ekonomisë në këtë fshatë cila është? Është bujtësia, blektoria? Blektori. Unë nuk majë, sëpse s'kam njëri për të majë. E blej që më shenë. Kurse tjertë majnë. Këto që kanë, për shumë, nga i smi këtu, që ja kanë majë tu. Mirë tani, kemi edhe zonjën Roza, që në fakt doli këtu për shëndetje, që është bashkëshortja juaj. Si ke qenë? Mirë. Si jeni ju? Na u bashkove në këtë biset që patëm edhe me Zotin Gjin, prej sa kohë është jetoni këtu në këtë zonë? Shumë, unë kam që kam një me armës, unë jem nga Sukthi. Pa? Edhe kam 50-10 gati që kam mush, po këta kanë shumë kohë këtu. Zonja Roza, bashkëshorti juaj, më tha se jetoni të dy së bashku, në fakt jeni prej 3 vitesh të vetëm, sepse fëmijët tuaj janë larguar, apo? Po, janë larguar. Të dy, e kalim hecë. Si është jetosh vetëm me bashkëshortin tashmë kur jeni pensionist? Nuk është mirë. Nuk është mirë kur thotë ja ka nga sofra bashkë fëmijë djallë, s'është mirë hiç, po s'ke çaba. Po si u njohët ju të dy bashkë një herë? Me shkesë. Me shkesë, halla këti e kishtë unë nësë gjaj. Edhe ja morim qafën për këto. Të morim qafë soli këtu? Po. Unë mendoj se Zoti Gjin nuk mendon të njëjtën gjë. Jo, mërdi, unë e kam qitë, unë e kam qitë tam, ti ka rahatit në këtë farë zonë, mërë, qatë thudi, ti ke qenë e knojshë, mërë. Me më thonë të shti që shko, ti së shkoj mosa, apo vend turistikë. Zonja Roza, po qenë këni rehat, pra, apo jo, Zoti Gjin, doli ku doli, pra. Që pra, thatë vetë, në gojnë vetë, që në thuj se, thatë, në shkoj atje, nuk shkoj e thatë. Na të rëgo pak, ishit 5 vjetë fejuar, ndërko nuk shieshit me njëri tjetërin farë? I fotografi e ma isha e rusha ato, asë i gjallë ka qenë tërë. Po kërë e shikojnë fotografit pëlqente? Po, pëlqente. Pëlqente shumë? Shumë, po të më thushin për nëjë tjetër nuk pëlqente, për thanë sa burijatë, se se njipshë. Se botë mi qeshë. Në pa bo shtrinë jo, nuk ta jepë të jatë në kësaj. Ja. Ka pasur disa kushte pra që bëshit bashkëshorti? Pa. Mune du, tjetë maroj shtrinë, mu më quni 27 mujë ushtarë, shkava bono ushtrinë, erdhë, u mërtova, 72-shin. Me makinë, kështu në transporti e kanë marrë. Makinët e kooperativës, këllëtë. Pa, me të armë? Jo, me taksi, si shkojnë sëtë e qonë usja vetë, kështu. Kështu i kam unë shmitë, sëtë. Kështu i kam që udhë unë. Shmitë e mi, pa. Si e kujtoni ditën e martesës, kur jeni martuar, të dy, kur i keni premtuar njëri tjetëri që shiko, unë do jenë vetëm i joti ose e jotja? Ndër me syqel. Ja, nuk kam atë përposën me të tërë. Ndër me syqel, për më thoni.
Po bra, ashtu na u ka duk net atëherë. Kurse sot është dita shumë bukur, njifën, rrinë, shifën, gjitha. Shumë mirë. Po, unë ashtu i kam martu fëmijët e mi. Me gjitha të sot dukeni shumë të lumtur të dy. Po, shumë lumtur. Për dirisa keni 50 vite bashkë. 50 vite, me të mirë dhe me të gjithë mija, aja ka pranuar. Ka pasur ndo një moment kër ju jeni zënë, se besoj gjdo të qift ka nga këto momente? Ja, është i urtë. Pashere. Kena bo lafe, të bo lafe. Zënë zortë në barkë, i themin e. Amo pashere. Je mërzitur ndo një moment me zotin gjin? Ka pasur asë, për madi na. Në athe një minut nuk është mërzit, se kam mërzit. Në shkërit se da më. Po që sot është kyer në një shok shumë të ngusht për ty. Të shtë i thashun, unë jem së mund mësë besta. Po mësë o zotë, se unë do shkërit dhe jemi në temë shtëllë të kërë deshte. Me vu jemi në vetaj kërë deshte. O zotë. Kajtë shumë duen. Kajtë shumë e do zonjën rosë. Atë thash që hikën fëmit. Unë të thash, hikën fëmit. Ja, unë jelëm me ta. Sot jemi si shok të ngusht me ta. Si shok të ngusht, i dashamir të ngusht. Po, për cilin fakt një shembull shumë të mirë. Një biset shumë e ngrot me ju, një falenderoj shumë. Dua që... Falenderit për ardhin që keni ardhë, në keni parë neve këni. Këtë zonën tonë, inat knash, jam shumë i knash. Që edhe unë, u zbraza për vjetërësin të inat kalume. Faleminderit. Zonja Roza, do vazhdojmë bashk, po mbyllnit patate? Do shkojmë atje te patate? Ku të ke shifte? Mirë se duam të çojmë jetën këtu në fshatin Shetaj. Tani po futemi në baçën e familjes Plaku dhe jam me zonjën Roza për shkuar tek patate që po i mbyllje. Nga duhet i bijem këtej? Okej, okay, hajde. Kalo ti përpara. Duhet hapim grupat fillimisht, apo jo? Do i hudhim ke i hini mëse ne, se s'kam plehen, se s'kam lop, edhe i hudh ke i dapi eto, e që jam blu. Mrapa i hudh kokrat. Të të ndimojon, do t'i hedhim? Jo, jo, t'i jo. Po pse unë jo? Nuk lodhem, jo. S'ka problem, vetëm më thuaj sa duhet t'i hedh, duhet marrë nga kjo fillimisht? Kajdo, he, kajdo. Êshtë okej? Okay? Okej, okay. A mos ki gale, hudh sa dush. Te se cila grop? Të hedhim dhe patate tani. Nga sa kokra duhet hedhim? Nga dy. Dy kokra. Prej sa vitesh i mbyll një vetë, zonja Roza? Gjdo vit. Gjdo vit. Gjdo vit. Gjdo vit. Po së ashtë më mjëllim këtë sopto kjo këto. Edhe keni pastaj patate tuaja? Po, patate tuaja. Qiepa bëhët këtu. Qiepa patatet, hudrat bëhët. I punojnë të akët, gjithë mjëllin fasule, ata ne që janë tri, ashtu këna pësë punojnë dhe, se kena të akën, po s'kena fushi. Dërsa ju bëni sa për vete? E, s'bëjmë sa për vete, jo për të shqitë, për vete sa më kalu. E kuptoj, tani po shohë edhe ande keni tokat të tjera, mund nga të regoni qaj janë këto pejme tu për shemë? Të regoju, hajtë. Keni ftojnë ju bëjnë? Bëjnë, bëjnë, po kushti haj, ku i hamë në qëtetit. Po këto pëmët që kanë qelur dhe duken ka që bukur? Ata jenë ullej. Jo, jo, këto këto? E, këta jenë bajamat. Ata jenë bajamat. Duket se keni shumë pëmë bajamit? Po, bajame kena. Ene këta që kena mjëllë të, bajame jenë njësa. Një dy shegi ku mjëllë vetën këto, që të thonë që i ka mjëllë gjyshja. Thonë ka lemajtë të coni. Do një tjalini i njëpërve mbesave. Tine, tine du në mjëllon të ne. Na treguat se njëpërit mbesat bashkë me fëmijët tuaj vinë gjatë verës. Pa, pa, vin, ju vizitojnë për të kaluar edhe pushimet këto. Kam 4 njëpa, 4 mesa. Ti keni me jetë të gjatë. Tani na tregoni pak e pëlqen ato këto vendin këtu? Shumë e pëlqen. Këtu ka mjëllë shqipë, ka e dy titi ka mjëllë. Kjo toka këtu? Kjo toka, këtu jenë shqipë. Këto, këto, ata janë ullënt, deri ato, kjo ullënt e kam unë. Pa? Dhe shko kësho për rrëzgardit, a ne janë arrat e tjerëve, kanë arrat e tjerët. Kërse bëjë ama të rrje, thajnë, thajnë, shpetë si kur thasë, si të ka rroja në sharë, si të thamën të. Pa? Zonja Roza, më të rëgë pak të ndimon, zoti gjinë, për tokat, për ti mbjellë, këto perimet, apo jo? Të thamën, gropët që jenë zosh mi bëjë, për tre proceset e tjera. Jo, bëj veti, mjëllë i regulloj.
bashkëpunoni me njëri tjetrin, që edhe punat e zmbar, pastaj edhe të kultivoni? Të dy. Unë nuk punoj, se s'kam fuqi, po ai punon, boni gati, unë i vetëm për ti miell, qiept. Borrat janë çik bezdishëm. Janë i çik bezdishëm, ha? Ku janë bezdishëm, në çfarë pjesë? I duan çdo gjë gati, pri gruas. Bje këta, po, të veta, si gjotu i kalla për kanë, nuk meri gjo vetë. Bjere mu, thot. Zonja Roza, jeni ka që mirë, ka që ëmbël, edhe ka që gatshme për të komunikuar me ne dhe për të ndarë jetën e përditshme. Unë të falenderoj shumë, por kam një pyetje të fundit, para se të mbarojmë këtë bisedën. Më trego pak, kjo jeta në fshat të ka lodhur ndonjëherë, apo je mësuar edhe nuk i ndahesh dot zonës rurale? Për Zotin, për moshën e re që kena qenë, kena punu me gjithë shpirt. Kurse të shtim kalon të akati fare, vetëm sa jem këtë, në zihet rrugës. Po sot, nëse për shembull, ju thot Zoti Gjineja, shkojmë qytet, jetojmë atje, ndahemi nga jeta më shati, do pranoje, do rije pa punuar tokat, pa kultivuar. Jo, se ikë modës e këtë jem të njëtë, për pënoj sa di që i gven patatës, sa të kemë të akatër, në? Zonja Roza, shumë faleminderit. Ishte një kënaqësi të komunikonim bashkë edhe të ndanit me ne gjithë të përditshmërinë tuaj. Edhe unë u kënaqja, shumë faleminderit. E patëm të vështirë të largoheshim nga çifti Plaku që na fali shumë dashuri në bisedën që bëm, por nuk mund të ikim pa parë bregoret e gjelbërta që zbresin në ujërat e Adriatikut dhe freskinë që të sjell deti. Le të zhvendosemi nga toka në det. Tani jam me dy djemë të rinë të cilët kanë zgjedhur që të jenë peshkatarë. Përshëndetje! Përshëndetje, unë që jam Ahmed Rega. Jo? E gjithson Rega. Gëzohem shumë djema. Ju pash me njërë brek detit dhe më bërt përshtypje si dy djemë të ri kanë zgjedhur të jenë peshkatarë. Mund të më tregoni që kur keni zgjedhur këtë profesion? Këto kemi nga mosha 15 vjeç, që jemi në gjujnë peshkim, se s'ka zëna tjetër, këta kemi zgjedha, kupton? Se fshati kjo është puna që është. Edhe keni mdet, të shiskejnë është bëjma. Ju sa për mbaruat peshkimin, apo jo? Sa rritët që të mjerni? Ne shkojmë gjes mdet, ka raste që bën 20.000 lek, 30, 50, vajtë si mas detit, ka ndryshme, dhe loj. Nuk, gjëti e detit nuk është e thonë me që ka qdo dit. Ka shumë dit që dilla pas i gjithka, si kur hynë, kjo është. Keni kapur ndo një peshk të veçantë? Po pesh të veçantë kam, që peshku i detit që ka kocë, ka levreku, këta janë. Ju pëlqen si profesion, peshkimi? Po, ne pëlqen. E mirë nuk është trish në detë si lakësh, ftofësh, gjo, po pa mundësia, këta e kena, du shkina të rumë të shkëp. Po ty të pëlqen peshkimi si profesion me që e ke zgjedhur prej disa kohës? Pëlqen pak. Pak? Pak. Pse pak? Që është vështirë peshkimi. Ka të dagë në laja. Kushtë të ka mësuar që të peshkosh? Babi. Babi. U babi është vetë peshkatar? Po. 20 vjetë, 25 vjetë në detë. Mund të më tregoni disa nga vështirësi që ju keni hasur gjatë momentit kër keni peshkuar në dërvite. Kujtoni ndë një? Po ka pas raste deti, si ka lëlloj. Deti ka hynë sët që është deti i qetë, të zënë deti së të hië mrena për shemë. Ka raste që dhe, po ne jena vetë që jena mësu, nuk në bëm për shtypje. Edhe kjo është zënët i jonë dhe me thonë, sigur është një person që punon diku, ne punem veçëm peshkim. Fillon stuhia, ti prish rrjetat komplet, do të shkosh bosh rrjeta, ka strategji shumë të forta deti. Ju e keni zgjedhur këtë profesion, por më tregoni pak, do t'i ndajeni apo jo? Mu nesër më doli koha me hikun higa, nuk rrin det. Do t'a lini? Po që e folme? Pse? Djeli ri, tri u nujtit dur, me dur nujtit lak me këtu, që të bëjmë në të shenë? Faleminderit shumë që folët për mikrofonin e Visionit Pasdites, juroj punë të mbarë. Faleminderit shumë për juve. Ky ishte edhe rrugëtimi i sotëm në fshatin Shetaj të Durrësit. Përveç se natyrës së bukur që në fakt dominon gjithçka në këtë zonë rurale, vjetre edhe bujarija e njerëzve. Unë ju falenderoj shumë që na ndoqët dhe me dallë këtë detit pas shpinës time, ju lë takim në ditët në vazhdim.